Kadarej denoncuar është nga botimet më të fundit që do të jetë pjesë edhe e panailit të 18 të librit. Kadarej denoncuar me autor Dashnor Kaloçin nxjerr në dritë 32 dokumenta autentike për periudhën komuniste, dokumente që kanë të bëjnë me jetën në periudha të ndryshme të shkrimtarit të madh Ismail Kadare. Kadare është një temë shumë e diskutuar para dhe pas përmbysjes së komunizmit, në mediat ndërkombëtare, në mediat lokale, ai ka i thartë të flakt, ka kundërshtar të flakt, në lidhje me rolin e tij, po themi sui generis, po edhe rolin e elitës intelektuale të komunizmit shqiptar, raportet me regjimin. Ismail Kadarea ka një konflikt të madh me ministrin e brendshme, por nuk del sa shumë në libër. Duhet të gërmoni sa atje i keni, dhe nuk ishte se si. Nuk ishte se si, sepse ishte ajo lufta me e madhe midis një talenti dhe antitalentit që përfaqësonte vetë regjimi. Për autorin Dashnor Kaloçi, ky libër zbulon qartë jetën e një shkrimtari ai është njohur sot, që fati desh, që mos të ishte një i burgosur politik, por një shkrimtar i kandiduar për çmimin Nobel. Për te i saj, libri sjell jetën e Kadares gjatë regjimit komunist. Dhënia e dokumentave të plota, si sa dhe Henri Cili, bëm një marveshje, edhe të tillë kishim që në fillim, do lëndoj shumë njerëz, përmëndën, janë njerëz gjallë, janë familjarët e tyre, ne i kërkojmë një mirë kuptim publik. Po të kishim vepru ndryshe, po të kishim botu me iniciale, do kishte kriju më tepër probleme. Si pas botuesve, shkrimtarve, studiuesve, ky libër pritet të sjellë mjaft diskutime.